Deputate stinës së vjeshtës arat. Frut ky që kultivohet edhe në vendin ton. Madje arat në Kosovë kanë edhe ditën e saj që shënohet me aktivitetet të ndryshme. Është fermeri Sami Muharremaj nga Suhareka që për 9 vjet radhazi ka hapur dyert për ta promovuar punën e fermerve të komunës së tij. Pare po të përgëzoj për punën e palodhshme gjatë këtyre 9 viteve, po edhe po të uroj kë gjatë kësaj dite të veçantë, se si që po ndihesh. Faleminderit shumë, unë jam Sami Muharremaj, fshati Gjinoc, komuna e Suharekës. Që po ndihesh këtë ditë? Mirë, është ditë e veçantë, po kjo ditë është për krejt fermerët e arës, që njëftohen me zvete, morin këshilla opinionit tjetrit, e kemi profesorin Vahid, që në komuna e dhënë këshilla, dhe më dhënë, qysh mi ujit, qysh mi spërkat, me qëfar ushimesh, mi trajtu, këto janë. Po, gjatë këtyre 9 viteve, cila ka qenë është ta sfida më e madhe për ty si fermer? Sfida më e madhe ka qenë këtë viti 2023, që ka pas shina bukur të mëdhaj, po kemi mundu mi mbrojt edhe i kemi mbrojt për këtë vit, me spërkatjet mëdhaja. Po, kjo vetë e tregove që ka qenë ma i fështirë, po në shta viti ma i mirë? Viti ma i mirë ka qenë vitin e kalumë, ka qenë vera taman si duhet. Po, dhe keni nxerë të mbjellura? Po, rendiment kemi pas kvalitet edhe kemi pas ma shumë rendiment. Po, je fermer vetëm për kultivimin e arës, edhe lajthis, apo? Po, atë lajthis. Edhe qysh është ajo dita e fermerit? Dita e fermerit është mu zgjunë më nxes, me fillu me punë, me dalë për çdo ditë në plantacion, me pa ndryshimet, ku ka ngecje, qka ka, duhet me trajtu, edhe këto janë. Po, cila ka qenë është ta ideja për mu merë me këtë lami? E, ideja ka qenë aty për aty. Kam një shok është profesor Sadik Maloku, ka kry doktoraturën në Tiran, edhe ishte me një shok të, tha, qa e banta këto këtu, thash, ja, thash, këtë kështu, tha, pëse se mje lara. Është si harë, dhe është e ku e kemi harën që 7 viti ka bo 20 kokra. Kër fëtëm shpinë mëra në pitëm ka i kafe e mërë laptopin, tha jo, tha këtarë, tha për ne pëthojmë këtë. Atë nësë këmë fjetë fare. Në ndalojnë harat me zvete? Po, ndalojnë, ka dikon shumë loje, më stame me, po mbi 200 loje të harave ka. Se e këmë marrën e, dhe ma në frutin, fletën edhe një pjesë degës e këmë qunë institut në Zvicër e këmë bëha analizën, këmë desh me ditë që a e kam qandler, apo nuk e kam qandler. Dhe ma në më ka këthy 100%, e kam certifikatën, këmë pagu 600 franga, e kam certifikatën që është 100% qandler. Po edhe që është bënë mundi ty si fermer që kja rrit me këtë punë? Mirë, jam i knaqën shumë, se dikon 3 fermerë, dhe më hënë 4, jemi konë që në 2014 vjeshtë e kemi mjellë. Edhe që nga i vitë, dikon 2000 hektarë janë mjellë. Se na sielëm edhe fidane në vjeshtë dhe në pranverë prej Turqisë, zakonisht për i bandirë mas. Në fillime tu asa e ke pas për krahjen e familjes? Për krahjen e familjes nuk kanë pas edhe ata një hori narë, po kërri mjellëm, në vjeshtë kemi mjellë, në vjeshtë në tjetër kemi marë frutë, dhe më thonë, sa me i provu sane, edhe janë konë të knashën, edhe gjitha angazhohme, dhe më thonë, me përnu këtu. Pa marë pra si që farë punë, dalëm mramje, për shemë, dhe se në mëngjes herët, dalëm i krymë që kemi mi pasë, mi krymë. Kërë është koha e mjelljes, pas taj edhe kultivimet ty në? Po, nga 25 nëntori, banë më mjellë. Para 25 nëntorit nuk banë më mjellë se do e kanë edhe këto kohën e vetë kur mund zjerë nga dhejo edhe për më mjellë. Ma heret nuk banë. Deri dikon në mars, do më në fund marsit banë më mjellë. Tani pastaj verës është kultivime. Po. Sa e ke pa është përkrahjen e komunës, shtetit edhe ministrit bujqësit, sa të mpecin? Përkrahjen e komunës e kemi me dy makineri nga kanë dimuë, një spërkatëse, për tokë dhe më thonë,
edhe një për me shkep plerën artificial. Me mundësi, komuna Sarekës ne ka përkra. Po, tjera gjithë i ke arrit me forca tua? Gjithat, avash, edhe i kemi bo këtu. Cili shkon ai mendimi edhe qka kishe dosh me ndryshu di shka? Në ndër e kam mi bo dikun 5-10 hektarë. Po, është mundësia e vogël se tokë duhet me pasë. Aty është problem. Tashti, na e kemi tokën e trashigume, për i babgjyshit e babës e agjallarve, po nuk e kemi me një vend për shemëll 2 hektarë, tashti 50 dikon, 50 dikon. Ma mirë mi pas po, krejt komplet. Po, mi pas me një vend, tash nuk e kam atë problem heq, se 4 vite unë e kum pas problem, ku menu vetëm me mjelarën edhe bahatara, jo, i ka do kushte, do të krasit në, do janë. Do në fuqi punëtore? Mi pas makineri nuk do në fuqi punëtore. Okay. Do në krasit më shama agronomin, i krasit për 2 ditë, tjerat për shama për mis përkatë ose diçka, vetë ato i kry, pa kur fërë probleme e që. Edhe më dimojnë djemët, nuk është problem. Cili i shkojnë një mesaj për rinin e Kosovës, të si, ti si fermar? Për rinin e Kosovës... Rinja po ikë prej vendit, po edhe po ikë prej pjesës blekturisë, bujqësisë. Kjo është një kulturë e re, një kulturë e mirë, një familje, 5-6 antarëshe, kur me pas 1 hektar në bjellën, mas vitit 5-6 nuk e ka atë problem për shama për mbjetes. Për mbjetes dhe ato një mbjetes të mirë. Në më në thjesht 1.000 euro në mujt me dalë për komplet vitit, me talon 1 hektar nuk është pak. E një person mundet për shama më kujdes, vetëm një person, nuk ka nevojtë të nditë. Më në gjesë 2 orë, në mëramje 2 orë. Ska ma shumë punë. Kështë që ja u preferan krejtve që me umerë? Me plëtë siguri ju thamë që po. Me plëtë siguri ju thamë që po. Unë të falenderoj shumë që i ndave këto me ne, edhe të uroj sa ma shumë punë edhe të palladhshme. Shumë falenderoj. Edhe për gëzaj për këtë ditë. Shumë falenderoj. Falenderoj shumë.